I mirë këtyr në trasutim të drejt për drejt për pjesën e fundit të kafe shjeto, sigurisht kjo vënd ka shumë probleme, edhe fusha për cilën do të flasim tani ka pa fund probleme, por ja del me sakrificash të na bëjë krenar çdo herë që thirret në kaos dhe është ngritur flamuri kuqizin në mes të Moskës, miqtë dashur, jo vetëm prej Briken Cales, sigurisht një kampion i peshngritjes, por kemi dhe kampione në peshngritje, do të flasim dhe do të ftojmë tani në këto momente një vajzë simpatike, por nuk do doja që të ishte me nerva kur merret me ne. Mirë presim kampionen e peshngritjes Evangjeli Veli, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po si jeni ju? Mirë jemi. Me thënë drejtën, nuk jemi zgjuar me medalje në qafë, kështu që duhet na tregosh ti si është të zgjohesh kur sapo ke arritur rezultate kaq të rëndësishme që më vonë do flasim që nuk janë më të mirat e tua, por edhe në këto momente dhe aq sa janë të jashtëzakonshme. Shiko, nuk fle akoma shumë i rigjum, se zgjohem me kam mendjen, është aty medalje, është realitet, apo ma ka marrë në njëri? Dhe mos kam qenë, duke po, fjetur e kam parantër. Mos ka hyrë pastrusja dhe ka marrë medaljen. Dgjo, në shtëpi, ti ke dhe medalje tjera, Evangjeli, në shtëpi ku i mban? Më trego pak dhomën, ke ndërtuar në i hapsirë të salonit, të dhoma gjumit, si e ke? Po, në salon, i kanë... kemi për një hapsirë, kënë atje të tëra medalit që kemi fituar. Që të katër si vlezër që jemi. Të katër, më falë, ju jeni të katër fëmi që meni me peshngritje apo sportet ndryshme? Më falë për një orancën. Peshngritje. Të gjithë peshngritje? Ju mjafton një salon apo keni shtëpi të madhe? Për momentin na mjafton, po tash po bëjmë edhe vend më tepër, se po na vjen akoma më shumë, nuk do kemi ku t'i çojmë. Po vazhdoi karriera, sigurisht që do të vazhdoni, ndërkohë Evangjeli edhe peshngritse dhe e frikshme, edhe me syze është një paradoks imazhesh i jashtëzakonshëm, je komplet personazh tipik për Instagram, domethënë. Me vërtet, faleminderit. Dgjoj, më trego pak para se të futemi ke detajet e kompeticionit të fundit. Ti si jeton raportin tënd me aq famë sa ke aty ku jeton, me lagjen, me komunitetin? Ma përshkruaj pak, të lutem. Un jam shumë person i thjeshtë dhe asnjëherë nuk e kam parë veten se na kje mërë me sport dhe jam në nivel të lartë, do mbaj fundën lartë, do me thënë jam shumë i thjeshtë si njëri dhe për gjithë thmonë kam patur shumë njërë zafër meje, duke i dhenë këshida, duke bërë shokjeri, duke folur, këshu ki jam shumë dashamirës me të tërë njërëzit. E kuptoj. Ndërko ti jeton në Tiranë, jashtë Shqipërie, që ta informojnë pak publikun? Jashtë Shqipërisë. Dhe sigurisht të kjo të regon edhe mundësit e tua për një stërvitje pak sa më të mirë? Momentet të kaluar apo, po këtë vit jo, ka kënë shumë vështirë. E kuptoj. Ndërko, për vështirësit, më të rego pak për uthimin drejt Moskës, si ka qenë që nga fillimi deri tek gara? Për anën përgatitje apo për udhtimin thjesht si udhtim? Jo, sigurisht me gjithë përgatitjen për garën, se jo vetëm fluturimin. Ka qenë, do më thënë, kur shtu Evropiani për herë të fund, ka qenë e vështirë, sepse nuk kemi patur mundësi të stërvitëshim ashtu si ç'duheshte, për shkak të Covidit edhe me lockdownun të fundit që u bë, edhe ka qenë shumë e vështirë, po gjetëm mënyrë si t'ja dalim edhe gjithë mënyrë që të kthehemi të fort edhe të marim këta medalje ka këtë bukur. Dhe sigurisht, jo vetëm e bukur për ty, për të gjithë ne jemi krenar, ndërko edhe Brikeni arriti një rezultat të rëndësishëm, me gjithë të unë di që në stërvitje ti ke arritur rezultat më të lartë, që rastësia, fati, momenti, qëfar të pengoj të shpërthesh pak më shumë? Rezultatet më të larta po i kishim haritur. Ky Evropian ishte për të bërë në prit të 2020-ës, por u bë Covid-i, e shtytëm për në qershor, ne vazhdonim përgatitjen, u shty pasaj për në tetor, vazhdojmë pra përgatitjen, po në tetor pasaj u bë lockdown, nuk lëviznim dot as në shtëpi, do më thënë, kemi kënë të
brenda në shtëpi tërkon, nuk dilje dot në shtëpi, nuk bëhet fjalë që nuk ishte palestra ku të veje të bëje stërvitje. A kuptoj. Edhe kështu që sa do që të mundohesh, ku nuk bën stërvitje, patjetër rezultati do të lë, se kur e lë do të lë diçka. Dëgjoj, gjatë pandemisë kemi na e kanë shpifur këto instruktorët e fitnessit me mënyrat për të bërë palestrën në shtëpi. Ti që ke një trup të llatarshëm, të jashtëzakonshëm dhe në peshën 53 kg, nëse nuk gaboj? 55, ishte 53 ka qenë pesha më përpara, po ndryshoj, vajti 55. Në kategorinë, pra 55 kg janë absolutisht në ultra form, po të kemi parasysh që masa dhjamore është pothuajse zero dhe është gjitha masë muskulare. Ti beson ke këto idiotësirat e të stërviturit në shtëpi, ç'a mund të bësh në shtëpi? Paktën në nivel profesional, jo, po edhe kështu fizik personal. Në shtëpi janë shumë gjëra të thjeshta, anë qofse do me thënë për njerëzit që nuk kanë fare kosh, okej, okay, diçka që të lëvizësht, të mbash qikë shëndetin të andë, po në shtëpi nuk mundesh të mbash anë fizike të madhe, sa do që të mundohesh. Do me thënë, me bidona uj nuk është se mund të bëhesh për Europian, do me thënë. Apo me divan, jo, me qasë të vidisht ti? Me bidona uj. Me divan apo me bidona uj? Ti qa bënë, komon, dolapin, si e ke? Dolapin e shtytje? Jo, me ca bidona uj 5 kg që kisha marrë, kur isha aq, nuk isha çmendur se s'bëja dot asgjë, kisha marrë ca 5 kg bidona uj dhe po bëja ulje për këmbët. E kuptoj. Dgjoj, më trego pak për momentin tënd të garës, më përshkruaj pak daljen tënd në pedan. Nervozizëm, çfarë ndjen, më përshkruaj. Ishte gara e parë që kam qenë shumë e gëzuar dhe nuk e prisja dot të dilja në pedan, domethënë isha e sigurt. Edhe ka qenë gara e parë që kam jetuar me kënaqësi të madhe dhe nuk jam friksuar. Edhe akoma të mbaj mend. Është e parë që kam shpërthyer në anën psikologjike larg në Bedan, domethënë, dhe kam treguar gëzimin tim në atë moment. Po, shumë. E kuptoj. A është ky një augur i mirë për Olimpiadën, mendon? Po, është një rezultat shumë i mirë për Olimpiadën. Po, jo, flas edhe nga ana psikologjike për ty. Ndihesh je gati tani realisht për Olimpiadën? Deri për Olimpiadën kemi shumë kohë dhe unë do sa kalon koha do me thënë po gjej formën time akoma më shumë, sepse nuk për një kohë shumë të shkurtër prap harrita te 80% i rezultatit tim, kështu që deri te lojrat olimpike do kem rezultatet do vinë akoma më shumë atje ku janë te rekordet e mia, kështu që mundem ta realizoj. Si ka qenë mbështetja që ke marrë në rrjetet sociale apo në kontaktet të tjera? Akoma nuk e kthyer besoj, po në marrëdhënie me njerëzit. Sigurisht jemi mësuar me vite të denoncojmë shtetin që nuk i suporton, nuk i mbështet sa duhet, sidomos sportistët e peshngritjes, të cilët edhe pse janë më të pakët na bëjnë shumë më shumë krenar me rezultatet e tyre, e lartësojnë shumë më shumë flamurin shqiptar se çdo sport tjetër, përfshi këtu edhe futbollin i cili thith aq shumë miliona dhe miliarda lekë. Vërtet është që nuk kam bërë asë edhe një doj bizet, do më thënë se jam akoma në Moskë, po kur të kthehem, dua të besoj se do na vlerësojnë ashtu si duhet për flamurin që ngritëm këtu në Moskë. Jo vetëm ti, po edhe Brikeni, isha aty kur ishte gara e Brikenit? Ma trego pak atë moment. Po, patjetër, kam të rritur më shumë në të tërë, do veja unë lartë në pedan, se nuk e stresi madhë kur shikon edhe ekipin të ndo me thënë, kesh në ekipi jotë, po dhe kur shikon garën, ke më shumë stres se do të dali mirë personi ke garon atë moment. Ke më shumë stres se kur je vetë në pedan? Ka më shumë stres kur shikoj tjertë, jo kur jam vetë. Dëgjoj, do më lejosh ta mbyll me një pyetje showbizi, unë prej vitesh kam këmbgulur edhe me kolegët e mi që yjet e showbizit nuk duhet jenë vetëm këngëtar, apo vetëm nga këto që bëjnë kështu emisione reality show, por duhet i trajtojmë si yje showbizi edhe sportistët, edhe persona që kanë të tjera angazhime, sigurisht që me vullnetin e tyre të lirë në nderojnë si kompë. Kështu që kam nevojë tani të të bëj një pyetje ti e fejuar, e martuar, e lidhur, single, sigurisht ke tre vëllezër peshngritës dhe nuk do doja kurse si ti mërzisja ata se nuk i dihet oti dhe na thyen.
Edhe vjen vllajna Brazili edhe prandaj duhet të çike kujdes me pyetet. Vllaj nga Brazili shumë e frikshme kjo. Që kur thua vllaj nga Brazili është më e frikshme se Marco from Tropoza. Po. Qartë, do më thënë nuk e themi dot. E kuptova, i kërkojmë ndjesë së vëllezërve Veli, e mbyllim këtu këtë histori Evangjelion. Të falenderoj shumë, të falenderoj dhe të shpreh gjithë mirënjohjen tonë si qytetar të vendit, si sportdashës dhe si shqiptar, me gjitha dhe të urojë rezultate akoma më të larta. Dhe sigurisht shumë support nga institucionet. E përshëndesim Evangjeli Velin, miqtë dashur, kampionin tonë të peshngritjes, medalje bronzi në Europianin e Moskës në këto momente, dhe patjetër do i rikthehemi dhe do japim një vëmendje të veçantë të sportit të peshngritjes, sigurisht e meritojnë, se është çdo gjë gjak dhe djers dhe sakrifice e zakonshme. Ishte gjithçka kishim për ditën e sotme, bashkë do të rishihemi nesër, është e premte, siç e thon në Instagram, it's Friday. Deri atëherë, qofshi të shëndetshëm, lutje dhe përqafim.